Një galeri dashuri që na rikthen tek dashuria dhe pasioni ynë për futbollin. Në 1912 vinte pavarësia në Vlorë. Mbas 10 vjetësh ose më saktë 11 vjetësh formoi ai klub që do ishte një klub i madh në Shqipëri, klubi i flamurtarit sot dhe ne kemi një nga lojtarët e flamurtarit. Jo të asaj kohet para 100 vjetë, për një flamurtarit malë, Krishnik Çipi, Çipi falenderit që je sot. Ju falenderojmë për festën. Freteksi është ky 100 vjetorit, po ne do bëjmë një galeri sot e di si funksionon këtu. Të kujtojmë ca kohë të bukura, edhe të futbollit, po edhe të qytetit ku ju jeni rritur. Shtuhet nga Vlora. Ti në fakt je nga ata besnikët e Vlorës që ke lindur në Vlorë, jeton në Vlorë. Familjet, fëmijët e tu janë të gjithë të shkolluar në përbot, universitete speciale, dhe jetojnë dhe japin aktivitet dhe ushtrojnë aktivitet në Vlorë. Ç'është kjo lidhje kaq e fortë me Vlorën tek ty? Këtë pyetje më kanë bërë, ja bëj vetes shpesh, tek unë nuk e di nëse ndodhet edhe të tjerët, ka diçka magjike në atë qytet. Qytet me të cilin jemi lidhur që në Vegjëli, kur vraponim në për rrugicat dhe në për qahire, do të thosha, si që janë qojtur atëre, dhe ajo dashuri vazhdon tjetë edhe sot, është e pashuar. Këtë sigurisht e kemi transmituar së bashku me bashkësorët, apo me familjarët e tjerë, edhe fëmijëve tanë, edhe ata, edhe pse shkuan, u shkolluan jashtë, dy për e tyre janë shkolluar në Itali dhe njëra në Turqi, në Stambol, janë këthyrë për sëri në Vlorë dhe vazhdojnë aktivitetin. Ti dhe zonja do t'jeni të lumtur se i keni afër. Sigurisht. Për moshën që kemi ne, është kënaqësia më e madhe që shikojmë ata për. Thonë që nuk ka shumë aktivitet në dimër. Do doja të ndaloj vetëm një minutë te kjo. Në fakt jo, kam pa diku që teatri është ringjallur, ka aktivitet artistik, po prap në dimër Vlora ndryshon radikalisht me çfarë mund bëjë ndonjë më shumë gjatë periudhës dimrit. S'po them fundjavat që vim ne çajm peshka atje vazhdim me shumicë, po them pak më. Qa mund të bëdhe një qytet si Vlora në dimër për të qenë më aktiv? E vërteta Manush ashtu, është që është këtër një qytet që vetëm fundjavë funksionon, do të toshim në periudën e dimërit. Ka filluar të zgjerohet kjo periud, dikur ishte vetëm koriku dhe gushti, pastaj ka filluar qershori, ka filluar frekuentohet qysh nga një maj, këtë vit që kaloj shkoj derin të torë. E vërteta është që duhen reguluar shumë gjëra, një pjesë e madhe janë reguluar goxha, është përmirësuar shumë infrastruktura që është shumë e rëndësishme, po nuk është vetëm kjo e mjaftueshme. Pa tjetër, kjo është hapi parë, sepse dikush që vinë që të ketë kushte komode, ku të shkoj, mirë po është e pa mjaftueshme, pasi duhet se zbën që të ketë aktivitete. Lora, duhet të ngrije në një nivel më të lartë. Ato që ka pasur dikur në tradit, sportin, artin, që ka pasur... Na vine qikë më shumë, basketbolli femrave, futbolli vjetër, edhe gjallërohet qyteti. Krishnik Çipi, 19 vjetë lojtari flamurtarit, 10 vjetë ekip i skuadrës së flamurtarit, dhe po bëjmë një thirrje për gjithë shqiptarët që vinë në pushime, gjeni një moment dhe kaloni nga Vlora, se është realisht një mrekulli në të gjithë aspektet. Harxhoni një dy ditë në Vlora, po dhe një pasdite se ja vlen. Përshëndesim Sante Plus, spitali që është tashmë partneri galerisë, spital ideal jo vetëm për çështje të estetikës, por edhe për shërbime të tjera radikale, nga shërbimet më moderne, gjeni vetëm tek Sante Plus. Nisim galerinë me mikun tonë Krishnik Çipit, që e falenderojmë sërish që është duke ne, dhe nisim me një foto, se ne intereson pak gjeneza, nga vin Çipi, nga vin familja e Çipit, Çipajve, si mund të thonë jo e Vlorë. Kjo është një fotografi, ti do e shofësh këtu, që është një fotografi që të regon një zot, një lik familje. Atëre, kjo është familja e nënësime, në qëndër janë dy gjyshrit e mi, gjyshi Nusreti, një patriot, i cili bërit mundur në vitin 1920, duke qenë pas miqësi me Gjovani Valencin, të sjellë gjithë familjen e Gjovani Valencës, që bënd mundur pas taj që shqiptarë të rokni në armët dhe të bërin atë që u bërë në ato vite. Si për janë... Në 20, më zgaboj. Në 1920. Tamam, në luftën e Vlorës e madhe. Në luftën e Vlorës, në 20. Selam, salaria. Në qëndër është, pikërisht nga ky kran e kemi dhe trashgimin në sportit. Pasi në familjen tonë kanë qenë shumë sportist, vlaj, unë, të dy nipat, vazhdojnë dhe të rnipi. Qipët, smarojnë, qipët, nuk e disë, nuk e dhe në një të ri. Mirë po, edhe në dy zonjat që janë kratë në nësime, është njëra nëna e kokalarve, lojtarve të mëdhenjit Beratit, që janë fëmijët e mi Tezës. A, i keqë una Tezës kokalarët e Beratit. Kokalarët, është në kratë majtë në nësime, në kratë djathë,
është gjithashtu e ka pas sportiste vajzën, apo me që njifet qazimi, është Vjera Qazim Sejdinit, është tezja tjetër, nërsa ajo poshtë që ka gjyshe i me para, vajza me e vogël, është nëna e Blendi Europit që kaluet futbol me Elbasanin. Edhe tezja e vogël që është gjallë akoma. Një sage madhe futbol. Pikërisht kjo është. Ndërsa dy nga qunat që janë aty në fotografi, jo i madhi pullumi, që është në kratë të motrave që janë në këmë, po a i më poshtë që është Gjevati, i ndjeri, sepse u nda nga jeta para 5 muajsh, në moshën 88 vjeçare, ka qenë një futbolist mrekullueshëm, një nga sulmuesit më të mirë të viteve 56-57, deri nga 67-a. Si që bjemi kishte? Gjevat Lupa. Lupa. Edhe i vllai i tij, që po ashtu është në foto, Luani, që Ron, është 19 vjeç, pati një fat keq, sepse u dëmtuan në gjuhë dhe nuk mundi të vazhdoj më sportin. Pra ndaj e mora këtë foto, sepse... Me qa mere gjyshe, se e shovin që është zotë një qarë, qarë ka pas bërra? Gjyshe ka maruar në studimet në Itali, për këte edhe ka vuajtur, ishe një arsye falso, do me thënë që ju kryuan në 29, kur e futën në Burg. Se shkoj në Burg 29 nga regjimi? 29 nga regjimi, ashtu edhe dy djemët e ti. Jo, aji në ato vite, pasi ka maruar studimet në Itali, është këtu edhe ka punuar në kaqenë si shefi infrastrukturës i qytetit. Dhe në vitet, nga vitit 35 dhe në vitin 24, në kone e qlirimit. Shme buj. Kjo është super foto. Pas asaj periude, pas taj kam kaluar ato që ndodhen. Mille ka një histori brezi vjetër në Vlorë, e më bënë mëndë fare mirë se është mbyt njërë Vlora, dhe nëzorë në ustretin nga Burgu, hapi pikat se Italia i kishte bërë fatmirësisht, është nga shtetet që, kur ka artë në Shqipëria, ashtu si që keni ju në Tiranë, që ka bërë gjithë godinat që sot janë ministrit, dhe gjithë rjetin e kanaleve të ujrave të bardha, të Vlorës, e kishte bërë Italia. Dhe rjetin e ujt, paraj sa ishte të furnizimit, punë e qanti këtë dhe kanë zirë gjyshin nga Burgu, ka hapur me të shpejt 2-3 pikat dhe në një kohë shumë të shkurëtër. Shumë interesantë. Qytet ishtë këtër situatës normale. Historie familje, nga nëna, po nga babaj, nga babaj, ju e një mërgjin të largët nga Gjirokastra, mos nga boj. Pjesa me ma dhe fisit, në Gjirokastri janë me porta. Porte Karagjozatve, Kadareve, Qipatve. Hoxat. Hoxatve, shumë e shumë të tjerë, pa fundë. Dhe nërsa baba im vinë, pjesa me madhe fisit kartë dhe rrët viteve 25 kartë me kapitalet më dhaja. Sepse Vlonjat me thënë të drejten nga që ka qenë, ka pas shumë gjërat mira. Portin, peshkun, ullirin, bujqësin. Edhe Vlonjat ishin pak dembela, por ishin njerës me zëmër shumë të mirë. Dhe kanë artë shumë familje Gjirokastrit dhe Beratase. Në këto vite, e? Në këto vite, Beratase si Zanaci, Gjirokastrit dhe të investitor me para. Pjesa me madhe fisit ka artë, pikërisht dhe ishtë vendosur të kruga ku unë jam sot, që ajo në fakt ka një emër tjetër, mirë po të pjesë shumë glorë, thonë ku jemi të rrugët Qipajve. Sepse... Fakt rruga e familjes. Fakt e familjes ka qenë një shpi, kemi qenë të vendosur aty, dhe sot banojmë, jo pak, po duhet jemi rreth 15 familje me mi emërin Qipi të vendosur pikërisht në këte... Pema e familjes. Kjo është bërgati si rruga kryesore, do thosha sepse është bërë një rruga re. Është bërë në këto vite... Ku e një fix fare në Vlorë? Atere... Me thënë në raport me... Atere, para se të shkosht e stadiumi... Po? Stadiumi është në kratë majt, është në kratë djatë ku e qenë, i thoshin, kombinati i peshkut. Aty është zona... Aty është, ka qenë një shpër e gurë, që është shpjet që patve, është prishur dhe është qa rruga, ka qenë e gjitha bosh, ka qenë qa hirë. Në kuptova. Aty është kryuar një zonë ere, është zonë kretësisht ere. Pikërisht aty, unë banoj, aty kam edhe shkollën që... Ta aktivitetin që, si që të shkolla që keni ju tani? Shkolla Elit. Shkolla Elit që është nga shkollat më të mija në Vlorë që ti e manegjon. Shka që nga cikli ullët deri në të mes. Që nga cikli ullët para shkollorit deri në vitë fundit. Në fakt, to njiste për këto vitet që po thua ti për levizet më dha drejt Vlorës, ko që dojmë pak me Vlorën si qytet i rëndësishëm, se Tirana kërë qytet u bënë në 20-ën dhe Tirana krasi me Vlorën ka qenë i gjën në këtë periudë. Ose ka qenë afër, nuk e di ku ndodhi pastaj. Ndoshta ato ditë kur Ismail Qemali ndodhi me qeverinë e tij në Vlorë, në atë periudhë ndoshta. Ne gjemi pak një histori, e zaurojmë edhe këtë qindjetorin e krimit të futbollit, ne rim ke futbollit bashkë. Qindjetorin e krimit të futbollit. Nuk ka një datë precize, po mendohet që është në 1923-shin. Pak a shumë. Ma tregosi erdhi kjo
ky, si është kjo datë, si u vendos pak a shumë kjo datë? Vlora ka qenë historikisht, dini fare mirë nga historia, ka qenë shumë e lidur me Italinë, edhe periudën ndihma e madhe që u bë kur Ismail Qemali zbriti në Durrës fatkeqësi, sepse ndodheshin antartët grek, ndodheshin midis Sazanit dhe Karabrunit. Dhe zbrisin shpesh anijet italiane dhe filluan të luanin top. Mirë, po filluan të luanin me vendasit. Po. Dhe aty marinar italian me blonjatët. Keskela, besoj si kemi parë në shtatshet në kohën tonë, kishin lagjet të skela më shumë. Aha. Dhe kishte ekipet ndryshme. Ekipi parë quhet Ironim de Rada. Kish pastaj Ismail Qemali, pastaj Puna. Dhe zhvilloshin takime. Sipas lagjeve pak. Sipas lagjeve. E vërteta është që këto bashk arritën të bëhen sipas atyre që na tregojnë para artësit tan. Po. Arrin të bëhen bashk në fund të marsit. Që të themi i vendos dikush datën 23-27 çfarë nëse ka. Po nga fundi marsit i 1923-shit. Bëhen të gjitha bashk të gjitha këto shoqata dhe krijojnë atë që quhet Klubi Sportiv Vlora. Klubi Sportiv Vlora është quajtur në atë periudhë, në krye të cilit ka qenë Dhori Korçari, ishte vlonjak, po ndoshta origjinë e tij kishte emër, ka qenë Amdi Zoga, trezorier apo llogaritar, ta themi, që ishte njëkohësisht financiar dhe sportist. Dhe një grup personazhe shumë interesant, të cilët pastaj do të themelonin dhe kampionatin e parë shqiptar në 1930, është bërë kampionati i parë i futbollit me 6 skuadra ku Vlora është pjesëmarrëse. Pra ke kampionati i parë kombëtar Vlora ka qenë pjesëmarrëse. Vlora është pjesëmarrëse. Është një nga 6 skuadrat. Po, që ka qenë. Do të thotë Tirana, Vllaznia, Vlora. Ka qenë po. Tirana, Shkodra, ka qenë Vlora. Mos ka qenë Durrësin. Ka qenë Kavaja. Ka qenë Kavaja dhe më duket Puna e Elbasanit. Jo Puna, se s'kish Puna atëre. Ka qenë dhe Elbasani. Do t'i kontrolloj këtë se na ne shtove 6 skuadrat e 1930, shumë e bukur. Këto bën kampionatin e parë shqiptar ku ishte pjesa. Ju keni gjuar në një emër futbolisti nga këta të parë të fare në Vlorë? Po, të kësaj kohë ndoshta jo, se edhe të tri. Sigurisht, një mori. Në një emër, se tani kërkojmë. A i pari që ai që thash, Amdi Zoga, po kapiteni i skuadrës së asaj periudhe ka qenë, sot është një piti me atë emër, quhet Jani Costa. Quhej. Jani Costa, quhej kapiteni i parë i skuadrës së Flamurtarit. Ai bile ka luajtur vite tëra dhe është dëshmor. Shi. Po. Po ne baba ose gjysh i në një lojtarëve të grupit të brezit tuaj ka qenë atë? Është periudhë shumë e largët dhe ndoshta ishin mbiemra shumë interesant. Mbaj mend një Verzivolli, mbaj mend një Ibrahimaj, në ato që kam të kësaj periudhe. Ndërsa tek lojtarët e grupit ton është pak mix grupi jon me përbërje jo shumë. Po Vlora juaj, Vlora e flamurtari madhi juaj Kreshnip, kur daton? Do të thënë kur quhet mund të quhet si fillimi i flamurtarit tuaj? Çfarë viti? Pak a shumë. Atëherë. Është diskutuar shpesh që me vlonjatët, me miqtan të Vlorës, që juve Tirana ju ka dëndur, ju ka raur, flasin e gjuhë popullore. Po, është e vërtet, kanë qenë vitet 80 ka një ndarje drastike. 80-85, Tirana që me fort se këne. Dhe ato mbaj një ndeshin, 84-ën, që ne duhet të fitonim se zbën, se i afroshim titullit, dhe kemi dalë 0-0 që kam prerë shtyllat. Në Vlorë. Ekipi absolut është formuar pikërisht në atë periudhë. 85. Në 85-ën, deri në 91-shin, që bëm atë që si asnjë ekip tjetër në Shqipëri, 6 vjetëresh luam në Kupat e Europës. Si ndodhi? Në 84-ën, është larguar një çift trajnerësh që na mbajti një periudhë nga marsi që Indjeri Agronsulo u largua për në Konverçano, trajneri jon, u largua dhe mbet me trajnerin e dytë Fatmir Gjebrea. Shkuam shumë keq. Dhe në Bear ishte një situatë mbetëm pa trajner. Kemi bërë fal formimit që kishim. Kemi bërë një stërvitje, një fazë përgatitore dhe 20 korik. 20 korik është prezentuar Leonida Çuri. Pra, Leonida Çuri pastaj lidhet me emrin e flamurtarit. Kjo foto është e çfarë viti do jetë kjo? Kjo është e hershme, duket. Kjo është 81-82-shit. Po. Agim Canaj ka mbaruar shkollën e mesme dhe ka ardhur bëj stazhin tek ne. Po. Trajner ka qenë Indjeri Agronsulo, un marr shiritin për erë të parë, të cilën mbajta pasaj për 10 vjet.
Atë është Agron Sulo, po, jam unë, është Servet Zyberi, Rapo Taho pa mustaqe, e gacmonë në them, shiko sa prek si e pa mustaqe. Si ajaksi jeni këtu, si ajaksi me më përpon. Është Edmond Licho, po, është Vangjela Luci, Indjeri Petro Ruci, po, Agim Canaj, Latif Gjondeda, Indjeri Pano Gjaho, Vasil Ruci, Uran Gjafa. Në këtë periudhë ka Gjafa në fund. Uran Gjafa në fund. Në këtë periudhë ka qenë dhe Fred Zjaj, po ndoshta atë ditë ka qenë me kartona i dëmtuar, nuk e di. Kush kjo foto në Vlorën e tu? Jo? Në Vlorë nga pjesa e 10-së, të themi nga Juglindja. Po, ajo kodra sot është. Ajo kodra sot është gjitha me vila me gjona. Ajo kodra ka ndryshuar, ka ndryshuar, po që akoma është një zonë. Çfarë foto, çfarë stadion? Fotografi 81-82-shit. Domethënë një bie gati 40 vjet. Ky është ekipi, nuk është ekipi i trinjve, ky është ekipi. Jo, është ekipi i parë, ne dolëm nën kampion. Nën kampion. Atëherë këtë duhet të theksoja. Është viti që kemi dalë për herë të parë nën kampion me Agron Sulon, pasi kemi qenë në Kupat Ballkanike në vitin 80. Gjithmonë me Ajkun dhe Vlerë. Po vitet 60-70 Flamurtari ka qenë, nuk ka qenë elitë, ka qenë 4-5 kampionat. Po. Vendi më i zakonshëm. Ky ishte Flamurtari që na erdhi neve, ne plejada juaj që pastaj ju bëndot të gjemoni. Dhe mbaj mend që thërisja fort me shokët e mi tek 15-ja, quaj për ballë qendrores, bëj foljatje ku jesë të erdhi ujku. Sepse ne shkonim deri tek vendi 4, pastaj shkonim te vendi 6. A kje që vendion, që tre ekipet e kryeqytetit, Vllaznia, Kavaja ka qenë e fortë atë periudhë. Her Kavaja, her Elbasani, dhe ne hashim për të vendin e 5. E kuptoj, Vlora në këtë periudhë. Transformi, mbas 84-s pastaj kaloi gjithë. Transformi filloi nga 73-74, kur u kthyen tre lojtarë nga Shkëndija, Edmond Licho, Agron Sulo, Lonida Çuri, dhe Uran Gjafa vin nga Partizani në këtë periudhë. Dhe kisht 2-3 element shkëllqyër, që e Koto Zilja, që që absolut në atë periudhë, që 25-26 vjeç, nga sulmuesat më të mirë në Shqipëri, Spiro Çuri sa lindi në kuptimin si futbollist, fiton të futbollisti më i mirë i vitit për moshat, 17, dhe që një me gjitha gjiu që e vërtet në perëndim, po që cilësit i ruante. Ishin dhe disa lojtarë të tjerë të mirë, filloj të formoj grupi, dhe bikush biqa pasaj thret ndoshta mostazjas. Ne kemi folë gogja me Vasilin këtu, me Sokolin për Flamurtarën e madhë, për Barcelona, po do dorit nga smoni me ty pikrisht ca momente si këto. Kemi një foto tënde, ta kujtëm, këtu ku jeni, këtu jeni në? Atere, këtu jemi në prill të 75-ës, kur profesor Bejkushi erdi në Vlorë, dhe veç ekipit lojtarve që kishte, mori një numër lojtarës nga ekipit të rinjve, që ne ishim kampion në fazën e parë, ishim ekip shumë i fort. Dhe këta janë pikrisht ato që kaluam me ekipin e parë stërviteshim. Është në duke filluar nga e majta ime, me që kam përballë, quhet Servet Zyberi, ka qenë portier, pastaj ish Petro Ruci, pa, i treti jam unë me Syze, pa, Astrita Abdullaj, i ndjeri Bujar Braho, pa, Pano Gjaho në mes, që ka qenë i shkëllqyer, dhe Arqile Babja, gjithashtu portier, që fatkeqësisht dhe ky ka vdekur dhe kaloi Spartakiad. Ky ka lënë në stol për Lat Mustën, kur luanim Spartakiad, unë Vasil Rusi e Ferlat Musa një ekip. Në portier që Babja, që shumë i shkathët, që i shkurët, që shumë. Nërsa lartë është Vangjel Hondro, a i që ka i të mitë qati. A dhe i ekipi në... Po a i 17 vjetës, ne jemi 18. I sa keni kalu? E. Si ka qënë Bekushi? Unë them që themelet e ekipit të madhë Vlorës, futbol ishë sështë vetëm fizik, është psikologi. I ka vënë zotëria. Bekush Birqe. Po, Bekush Birqe. E para, sepse blonjat janë nga natyre rebele, a i mundi t'i vinde në resht. Kjo ishte fitoria e parë. Dhe mund t'i edukoj... Bekush e ta i blonjat është në regjin. Bekush blonjat, është nga Bolena, është blonjat 24 karash. Dhe në ato tre vite ka bërë një revolucion në mentalitet. Unë pata fatin që ta vjetoj dhe janë shumë të rëndësishme ato vite për mua, ta jetoj sepse më mësoj gjëra që do të më mbështë të shimë për gjithë kohën, për gjithë karierën time. Dorime edhe pak ke futbolli, se do marim këthesë dal nga dal, po ke ca foto që kemi tek me Barcelona, në një episod që ke pasur ti, se dim që ke kjo aktivitet që keni bërë tani për qinitor, ka nartë disa nga yjet e Barcelona së saj kohë. Kjo në fakt është një foto e... E 86-ës. Qa ka qënë kjo? Ndeshja e parë me Barcelona 0-0. Qa ka qënë kjo arbitri? Të kujtohet që ashtë e cije ka pas? Se kjo sështë a i nga Qiproj tjetëri, a i të dytës. Këtë nuk e kujtoj, me thënë drejten. Kjo është Viktor, lojtari Barcelonës Viktor, që ka luajtë edhe me Komtarës. Viktor, lojtari Komtarës, ka qenë e kapiteni Komtarës, ka luajtë një periud shumë gjatë të rreth. Këta erdhën 2-3 rjesh, 2 erë Shqipëri se kjo erdhën me Komtarët. Direkt një vitë më brata më duket, ishe në grumullim.
Kjo është ndeshja e parë që kemi bërë. Sa doli kjo? Unë i ruaj. Këtu kemi dalë 1-1. Kjo është 1-1. Pasi kishim dalë 0-0 atje. Po pra, që kush e bëri? U alime. Këtu ka qenë Shuster, këtu ka qenë Shuster këtu. Jo, nuk ka qenë Shuster, ka qenë vitin e dytë që ishim. Po Geri Lineker, ishte kjo apo ke tjetra? Këtu ka qenë Geri Lineker dhe Hughes. Dhe Hughes. Ishin edhe Hughes që marrën shtor në atë periudhë. Po edhe Hughes. Kjo është ndeshje shumë e bukur, ne spatëm fat atë ditë. Që ndeshje madhe kjo. Estebani u fut minutën 88, na bëri gol minutën 90, ishte, po, ishte një moment neglizhence e një miku, një shoku ton, që sa u fut dhe ai që i ri, një neglizhencë aty. Diti që ne mund të ishim duke skualifikuar Barcelonën. Ishte atë vit. Po, ishte një shans shumë. Të jeni foto tjetër nga Barcelona, ti shohin çik? Ah, kjo është tani e fundit. Kjo është e fundit, po. Ky është Esteban? Esteban, është ai me flok që na po. Dhe ky me flok të bardha, ky i gjati, është Puj, Salvador Puy, që të mbrojtësi. Salvador Puy ka qenë që të mbrojtësi i Barcelonës atë kohë. I Barcelonës dhe kaloi dhe me komtare, një peru, ku më tërgoj fotografi dhe asaj kohë, arita ta njopë se së si dhe fare. Qa thanë të një kërdi? Ato shpren me superlativa opinioni e tyre, këtë kanë shkuar në Barcelonë dhe unë kam të regjistruar një emision që është bërë ka stile për 100 vjetorin e flamurtare që kanë bërë këta dy zotrinë. Në Barcelonë? Po. Kishim për të ardhur edhe 3 tjerë, mirë po ne ndruam datën. E pati një gjë në organizim se... Pati një diçka në organizimin që bëm ne, dhe ne u detyruam të spostojmë. Ato kishin, kuptohet, kishin dhe ato kalendarin e tyre dhe s'mund të prishin kalendarin. Se që meriton e përgëzime, se ti e modest, po ti ishe vetë iniciatori i këti eventi, kështu që në erdhën në pam, ndoqëm lajme dhe gjëra dhe ishe... Së bashku me dy miqtë e mi, me Vasil Rucin dhe me Gramoz Muratin, i cili është sponsori i së gjithës. Ajo që bëm ne si ekipi futbolit, si veteran, dhe sa ajo që u bëj një ditë më parë, që dhe ajo që e goxha e mirë, u organizua nga Bashkia e Vlorë dhe nga ajo ishte ndoshta ishte çik për shumë sportin. Ajo ishte për shumë sportin. Se ishte edhe basketbolli, po, pati një event edhe me basketbollin e Gocës. Është vërtet. Gjatë gjithë javës kishte aktivitet. Por pse ka pas flamurtari marrëdhënie të mira me Dinamon? Në këtë kohë kanë qenë gona zbirë ndoshta? Është vërtet. Apo se gjithmonë më mëmë edhe kur ka pas Alit Gegën, shumë shoqëni me Vlorën kanë kanë pas. Po, un ruaj miqësi shumë të fortë me Alit Gegën dhe sot me të gjithë çunat e Dinamos. Ne mua targën e ditë ai. Domethënë un luaja me Vlorë, isha fëmijë. Do të luaja patjetër me flamurtarin. Dhe e kam pas për zemër Dinamon, çuditërisht. Dhe ajo ndodhi në vitin 80, unë në atë periudhë fitoja të gjitha 11-et. Kisha 3 vjet që luaja, isha titullar, edhe luaja me Dinamon. Dhe e vërteta që kemi pas manet shkërqyra, kemi pas dhe të njëtën mënyrë të luajturi, një futbol teknik. Po, luesh tokazi. Luanim tokazi. Asa, disëm për flamurtarit. Kjo foto është... Kjo është një ndëryrje me Geri Lineker, a i mrapa është Geri Lineker. Është një ndëryrje që kam bërun në atë periudhë. Ma kanë dhëmë fotografët, kuptohet, kam vetur kjo është foto e Barcelonës. Po, ndeshjen e parë me Barcelonën, në vitin 86. Ato kanë qenë periudha të arta, me thënë të drejtën, janë... Gran letar që... ke qenë qipo, ke qenë letar i marë. Falemderi shumë. Ke qenë letar me personalitet në brojtje. Po. Këtu jeni atër, në ufimet e... Në Këtu jemi në Barcelonë. Kjo është e famshmja familja Sagrada. Familja Sagrada, ku jeni duke përfotë. Kjo është ndeshja dytë në Barcelonë, apo... Kjo është ndeshja e dytë. Ndeshja e dytë. Ndeshja e dytë. Qa ka ndodhur? Po, që të tronditur shumë sistemi dhe ne luajtëm të mërkurin, gjysma me ekipin komtar dhe gjysma me shpresat. Po, e di unë historin. Dhe kemi një 4 ditë pa bukë ne. Keni netur në hotel ati. Që Shqipëria pristë të kualifikoheshin. Na keni treguar. Ne kemi një 4 ditë pa bukë. Pu, pu, pu. Dhe jemi bashkuar. Keni fjetë një hotel në hotel në afërsi të... Në periferin Barajas. Në Barajas, e di këtë historin. Atje ku është aeroporti i Madridit. Dhe ju mbaruat dhe pristit atje. Kush ishit? Kam sa historira që ndoshta... Kush ishit? Ishe ti, Rapatao atje? Sokol Kushta, ishte Vasil Ruci, ishte Landi Liadi, pa. Fred Ferko, Ferko Fred pa. Ferko, Gim Bubeqi, ndërsa edhe Petro Ruci, sigurisht, me mush. Dhe sa pjesa tjetër që me shpresën, pa. Vasil Ziu, Viktor Daul, që gjithë me shpresën. Edhe u bashkuam aty. Mirë po kemi vojtë shumë ato ka ditë. Kemi ca historira që nuk tregohen. Ne kam dëgjuar nga kemi lykur. Sot bëhet gallat nga ato histori, po atëherë ka qenë shumë. Kemi lykur buk. 4 ditë domethënë nuk dilim nga Roma. Ne kemi as ambasadë, kemi pas Spanjë për vite, kemi. Çemperu shumë e keqe. Dhe atë rrugën nuk na dhanë me vete asnjë përgjegjës. Dhe atë, ne këtu jemi çik të këtë foto që kemi. Këtu jemi disi së bashku, sipër. Është Fred Ferko, po. Është Sokol Kushta, po. Vasil Ziu, Ziu. Latif Gjondeda, profesori jonë mbra pa ti, Skënder Elmazi, që ka një merit i ashtë zakonshme, ne emi gjithë produkti ti, a i në ka kaluar të këtë rinjë, dhe pas a edhe të ekipi parë. A ju kanë ndjekur hapasar? A i është mjeshtri që në ka përgatitur. Zonjën ka qenë shoqëruesja jonë spanjolle, po? Është profesor Loni,
është Viktor Daullia. Ne na kanë lënë til shkurtin atë ndeshje, kemi ekipin kombëtar sepse ne nuk kishim portier rezerv. Në me Flamurtani pasi Luan Birxha kishte probleme. Nga e morët të til shkurti që është portier Kavaj, si til shkurti. Mirë, po kemi ekipin kombëtar. Dhe na i lan si portier të dytë. Të dytë. Dhe është i ndjeri Fred Ziaj, ai që është mbështetur te shkurti. Fred Ziaj është ai sipër. Ai është Fred Ziaj. Sa ka ndryshuar. Ka qenë një djalë, ti themi në thonjë Arakat, 40 këmbësh, një djalë i shkafet, i dashur, shumë sportiv, një njerëz që Fredin e njohim mirë, grind, personazhi. Grind, vetëm grind. Ishte edhe Fredi u nda para. Që i domosdoshëm kohë nga jeta. Po, Fredi të shkëndër Orlandi Iliadi. Po. Jam unë, që kam histori me atë xhubin që merja ushqimin, që ushqyem ato 4 ditë. Prandaj vaj atë xhub veshur. Po. Është rapua, që s'më zhdar edhe në fush dhe në aty, ku do bashkë. Vazhdoni me rapon në miqësitë. Ne kemi miqësi të pandar të gjithë. Sot, jemi... Do një ditë do të ftojmë, po sot. E di unë ke bërë shpesh aktivitete. Ndihemi... Do vinë kënaqësia juaj. Ne kemi bërë dhe brezin ton në gjithë Shqipërinë që të jenë po të angazhuar. Do vinë gëzim sinematik. 28 do të shkojmë tek hyrja në Shkodër. Po. Atë Rapo Tao, Nesi Arapi portieri, i ndjeri Petro Ruci dhe Vasil Ruci, dy rucët në fund. Po, dy rucët bashkë. Ekipi. Ne ruajmë marrëdhënien, kemi një marrëdhënie të shkëlqyer me njëri tjetrin. Po pa jo Partizani Beogradit, ne që madha jo. Po, kulminante ishte si gjë. Është e mrekullueshme, është e mrekullueshme. Ajo gati gati më pëlqen për të gjëra më shumë se Barcelona. Ke të drejtë. Për është ndeshje më e madhe. Për lat grillon koment i lat grill. Ka gjithë gjërat brenda. Është mrekullueshëm. Ajo ka shumë episode. Ky është momenti që u shkëmbej flamurët, por në Vlorë unë gjithë flamurët i kam në shtëpi, një ditë që do të ket muzeum, unë do t'i vaj, do t'i çoj. I ruaj. Gjithë i ruaj. Super. Të gjithë. Është momenti që shkëmbejnë, po episodet janë më të bukura në Beograd, janë tepër të bukura. Ishte një ndeshje shumë e rëndësishme. Ne na kishë dhënë carë, na e kishë bërë politike, kuptohet, edhe po të kualifikoheshim të sa premtime. E kushë mirë se flamurtari për të detyre dhe politikës? Dhe të jemi të sinqertë, ne ishim në një presion në fillim. Në momentin që Boshko Gjurovski ka dalë jashtë, po i mbarë mëndu dhezi Gjurovski kanë që fenomen, luante nga Indjeri Petro, unë nisesha një kopara, sa mërë dhe topin, nisesha një kopara, se dhja që po të lëshon dhe topin para, edhe në momentin që ka dalë ai u thënë ekipi i madh i Partizanit Beogradit kur ka luajtur. Emra fenomenal është. Është lojtari jashtëzakonshëm. Është një shkollë e Jugosllavisë, jo gallat. Dhe unë them momentin i doli u them çuna, sigurisht pa u folur. Unë këtë kam pas cilësin kryesore që i drejtoja dhe më dëgjonin shumë. Ishte lider aty. Çuna e kaluam edhe këtë ndeshje. Prandaj vazhdojmë deri në fund me të njëjtin intensitet dhe me të njëjtin impenjim. Masi ka dëgjuar edhe të Barceloneta, pasaj që më pyet në Starapi, kur që e 2-1, po të bëhet gol, si... Për shpejtësi, them, s'kualifiko, për shpejtësi, që mos të bëjë arsye timi, shko se goli jashtë vlen 2 gola, për shpejtësi, s'kualifikohemi, them, po largoni topin. Po, i vetëm i qenë. Dhe një e bukur është e lule të Sokoli, atë vetërim në shumë bukur të Sokolit, po më kam vetë mëndje këto, kemi hyrë të koridori, Katanjeci Mat, Jugoslavisa saj kohë, ishte duke lotuar. Edhe i them unë, tash unë kisha mundësinë që komunikoj anglisht. Them që, se, sot humbëm, më thot mua, $8,000. Sot humbëm $8,000. Edhe... Që juve atëra se asë e kështë dhe ishin atëra. Sot $8,000 si shani gjas për ju. Ajo që ndeshe madhe me të vërtet, në vëtër është, e vetë me ndeshe që unë bajë mund që kam shkuar në stol, jam shtrirë... Po këtu, së më duke si Fadili kë? Së është Fadil Vogri kapiten? Jo, së është Fadil Vogri, kjo është stoperi. A, së është Fadili kapiten? Jo, Fadili i shkret, indjeri se u bërë për Ahmet, dhe provokonim, bënim bised, dhe kishte frikë të fliste. A, kuptoj. Kishte frikë të fliste në atë periodë, nuk e di. Që më vonë jemi takuar, jemi qenë miqë, mille, unë kam një fotografi të Fadilit në Federatën Shqiptare që shkonim bashkë të kohesh. Të kovet fundit, të kovet tonë. Po, të kovet fundit, edhe i them, pse stimulove tek, po, A kjo që me Panajot Panon... Këtu jam me tre të mëdhenjë, tre gjigantë, me Panajot Panon, Vokrin dhe Din Zhegën. Super foto është. Me dy miqët e mi, edhe me Rapo Taon. Këtu kemi qenë federat, kemi qenë federat. Fatkeqësisht këta tre të mëdhenjë, fatkeqësisht nuk jam në jetë. Dhe Fadili më thot, Krashnik thot, isha i detyru me bat punë, thot, sepse unë u shtrita dhe oqa me maj këm e topin. Po atër e këtheva të nesti. Ky ra simuloj që mori penaltin. Po ishte një lojtari mrekullueshëm, i pa ndier. Super talent ishte. Kalojmë çike. Ore, dëgjoj, më tregu pak
edhe një shkurtimisht për jetën tënde në Vlorë, në kuptimin që ku e ke bërë ti ciklin fillore, shkollën fillore, shkollën e mesme në Vlorë, për të ecë pak shpejt deri tek drekë Dasma, sa të kam qef. Unë kam pas fatin të jetoj në qendër të qytetit, qyteti ota është i vogël, te Sheshi Flamurit që i thoshin, tek shkolla numër 1, është pikërisht tek Lagja Muradia, është qendra e Vlorës. Po. Baba im duke qenë se mbeti e tim e ke marr Daju IT. Daju kishte mbaruar që shefi i financave të xhamive. Në atë kohë kishte mbaruar në Arabi, edhe kishte një shtëpi shumë bukur gjithu në shkollën. Ne kishim një në Katpar, banoja aty. Unë jam rrit në atë lagje ku ka pas shumë emra të mëdhenj, ku ka jetuar me Xhitaxhiu, Kastrioçela, Krenar Shakaj, ka qenë një lat muka, një mund si madh, por luante edhe futboll shumë mirë, i madh Edmond Liço, e kisha komshi, dhe sa e sa të tjerë, hapat e para janë gjithmonë aty, fushat ishin pa fund, fusha e shkollës, një fush pak më përpara, jashtë shkolle, luajnë me fëmijët e lagjes, që atëherë ishim, ne gjithë ditën ishim rinim rrugëve, luanim nga 4-5 ndeshje në ditë bënim, fillova të kem edukimin e pararësve të mi, aty luante Mond Liçua me shok, dhe tek ajo shkollë do t'isha jo vetëm unë tek futbolli, po ishte një shkollë shumë e vogël, që kishte nga një për çdo vit, kishte nga një klasë, unë po të them vetëm vitin e fundit, disa emra që kam përfaqësuar Shqipërinë. Ne kemi qenë në klasë të 8, në futbol unë, Ilira Lili, që ka qenë një nga volibullas më të mëdhenjtë asaj kohe, Pjereta Çika, një nga basketbolistët më të mëdha të asaj kohe, flamurtarit famshëm, një flamurtarit, Drita Shakaj, një volibollist e kemi gjendë gjithë në një klasë. Sa provoj një klasë me një sport prodhonte Vlora gjithmonë. Është kjo traditë çivi tani? Po, fatkeqësisht kjo futbolli ishte derivon. Fatkeqësisht nuk ka fusha, fatkeqësisht. Gjëja kryesore ndërtuar shumë në Vlorë që duhet të bëjnë ato që kanë përgjegjësinë për këtë punë, duhet të krijojnë sa më shumë fusha. Qoftë Ministeri i Arsimit, qoftë Federata Shqiptare e Futbollit të bashkëpunoj me bashkitë, duhet të krijojë se s'bën. S'ka fusha të larguar fëmijët dhe për të larguar fëmijët nga ato budallolleqet që merren. Prishën edhe këto fusha që ishin këtu ke shkolla Marine siç ka pasur, u prishën gjithë. Ne kishim u prishën dhe ato. Ne kishim pafund fusha, pafund. Nuk ishin. Ne s'kanë menduar për të bërë tjera. Fatkeqësi e madhe kjo. Un luaj në një lagje që po i projekti stadiumit ke pylli i sodës, po është ai projekti stadiumit që ka prezantuar. Është projekt tek pylli i sodës që ka qenë po. Është ai projekt që ndoshta është akoma në projekt, nuk është avancuar. Është projekt, mendohet që mund të fillojë së shpejti, por me rast në 100 vjetorit ne kishim një takim me kryeministrin, një ftesë komplet si ekip. Se i ka qef stadiumet. Gjithë ekipi jonë dhe thotë që ka një projekt pikërisht aty ku është stadiumi, aktual, që të bëjë aktual, për të bërë një stadium modern sportive, dhe ai të jetë një stadium modern dhe diskutonin mbi lënë numrin e vendeve. Sa e vërtet do jetë? Po besoj se po. Po do të jetë stadiumi i Vlorës, besoj se është. Duhet të jetë se ajo është atraktive, sa ti mund bëhet edhe biznes. Do të ketë një bashkëpunim me presidentin tani. Me Dukën. Aktual, me jo, edhe me presidentin e flamurtarit. A me Sinani. Që ishte organizatori që thashë 100 vjetorit për pjesën e shumë sportit. Te pjesa e futbollit flamurtarit që bëm ne që organizojmë ne, si sponsor ishte Gramoz Murati që ja përmenda me vaj, shumë dasamirë, është një miku jon, shoku jon, edhe ai organizon shpesh të gjitha këto takimet tona. Kalojmë çik ke showbiz i kohës. Zonjën e ke Vlonjate, zonjë? Po. Bashkëshortja është Vlonjate, Vlonjate, Vlonjate. Bile prindrit se nga nëna kanë qenë komshi të mi, gjyshi saj ka qenë me timat, kanë qenë miq, duke qenë se ishin nga... Jeni njoftur që në lagjë që në zonë. Jo, nuk rinë në lagjën time, po vinte shpesh në atë periudhë. Ku e ke njohur? Ku e ke njohur? Ishte gjimnaziste, ishte gjimnaziste. Si quhet njerëz zonja? Kurun quhet Eva. Eva. Po. Ishte gjimnaziste në periudhën që njoha unë, ne kishim kulmin ton dhe më njëherë mbaron gjimnazin dhe ikën dhe vinte shpesh tek nëna që kishte në lagjën tonë, nëna saj kishte vetë që ishte banore, kishte edhe një dyqan. Ose më të ishte shitse e lagjës tonë, e ushqimores tonë. Dhe vinte shpesh me thjatin, kalonte për ditë tek dera e shpisime. Dhe... Ti kështë filluar ndërkohë atore të flamurtarë? Vjerë dalë, po po, unë isha bërë titular. Ishe kështik qipi që njofim ne, ha? Unë patat luaj shumë shpejt. Ajo shifte me emocionës. Unë e vesha 17 vjetë që fanelen, dhe 19 vjetë që fitoja 11 që të... Ishe i pa diskutush. Po, të jepnin dhe trajnerat, dhe gjyqtarit bënin 11 që në tërë. Dhe në këtë periud, mirë po, e vërete, unë kam qenë shumë i ndrojtur si tip,
shumë shumë i ndrojtur dhe nuk e kisha kur ajon që të jetë diskutimi i fartë. Pastaj pata fatin që kur shkon në shkollë të lartë, ka qenë në elektronik, inxhinieri elektronike këtu në Tiranë. Pasi që me rezultate shumë të larta në Tiranë. Po. Po. Ai sonte vlorë në Olimpiadën e matematikës. Një kushërira ime që nuk ron sot e ndjera, që i Rudina Arapi, që dhe në zënëse shkëllqyre, ime shoqe që e Ali Demi dhe e Ali Mxelos, vajza e një nga trajnere më të mirë ka pas Vlora, Petrita Arapit. A ima ka vaj shpërresh par fanelën, 16 vjetës, në një ndeshe në Shkodër, një triangolare, nuk ishte kam një triangolare, Petrita Arapi. Unë besha shumë, e kisha dhe kushërirë dytë. Në më dhe në kishim gjyshe e saj, me gjyshe një motre vla. I tedi që këtë evën e kam shumë qepi, dhe më përqenë kjo evën. E, këtë më kësa gjithmonë duke u skuqë. Duat të zëmë më vetë me edhe. Kur vini në plajë atje, tako e mje, dal nga dal me shumë vështirësi, kuptojët. Dal nga dal, do të duhe një kohë gjatë, dheri sa jarita qëllimit të fundë. Ja, rita qëllimit fund. Po, vjerja, atmosfera, si të më dhësit priti. Keni episod bukur në i gjë? Po, problemi po. Ata mësë e dishe, a i dhe i tifozim flamurtarit, ku ta gjeni më kështë një qimin në shpia. Ato ishin videt mrekullushme. Sigurisht që si person nuk s'kisht që atë më thoshte, po unë kam pas një problem në atë periud. Gjushim kishëm në burg, kishëm dhe dy nga jajë... Qështë e biografisë që ishin të rëtësishme, po kështu funksionante. Është normal, edhe ne të jemi për evlatin, për vajzën, pa tjetër. Do më të kërkosh më të mirë, nuk diskutohet. Dhe më tregon historira që i bërtisë dhe ka qenë dhe një qik tip me temperament, me shumë temperament, e më bëllëte në shpi, ato tre muajt e beharit që vinte, nërsa me të jëmën që kisha vajzë të quem të lagjes time, ishte ndryshe. Bashkëpunoja, më jetën o njëja të qoja kur shkoja në Tiranë, kisha këtë mundësi dhe me gjithë atë një ditë të bukur, duke qenë se njështë nënës më njifnin mirë dajat e saj, rritur me ne, një familje, edhe pse ishën dhe antarë partije, bashkëpunoj me njërin nga ata, me të voglin, që ishte shumë tifoz, që të merë si tifoz baci, dhe i them, si duhet me patjet për në periud, sa mbaroj bashkëshortja shkollën e lartë, se duhet mbaroj në patjetër, dhe vendosim që gusht, vendosim, ishim fazë mbërgatorë, në kulum të fazë mbërgatorë. Edhe më thotë batë që një ditë, niku thotë është momenti me i mirë. Dhe ta shumë, unë do të vinë në këmu në rallë dhia, nuk kisha qefë të ecja rrugë, jipi autobuzit, sepse kam qenë shumë, i kam bërë me shumë impenjim, shumë seriosisht. Kuptoj. Servite e bëja njësoj si kur të ishte ndeshja. Dhe kalojmë aty, dalin nga mbrapa palatit, e merë dajua si për gjiro pa ditur që, dhe ne takojmë bashkë vetëm kur arritë në sheshë flamurit, tek topat që i themin, tek katër topat, ku kishë edhe daja shpinë, se i kemi pas shpinë në shpinë shpijat, mura dhije. E që ovanë shpinë, u surprizuan pak, e dinin, nuk është se familia ime e dinte, po jo që do unë një ditë, do të qoja ka që shpejt. Kjo ishte nga to gjëra që nina të kojë thënim, e rëmbeva nëse. E rëmbeva, që përdore e atë. Për brezat sot. Dhe të thënë që e rëmbeja, duke është një gjë ka që e të mërë, përse hynke gjërat e bukra. Dhe kjo është një moment dasme. Qa ka këte episodin dasma ju e këtë që ju i bëni per latë mustës? Ma të rëgohë që këtani? Po, i më vjerë me njerë, u zbut, kuptohet, unë dhe vendosin, tani me që e kishin vajzë të vetme, duhet i bëni se zbëni dasëm. Dhe ne këthejemi nga Barcelona, pasi u eliminuam, kishin bërë ndeshë të male, a më falë, ne kemi dalë një këtu 0-0 atë. Ne mi këtër nga 0-0 dhe ka qënë data 3. Dhe këshim me Partizanin. Po vetëm e euforia, ne eram vetëm nga euforia Partizanin 3-0. Unë me Perlatin, së bashku me Vasil Rusin, kemi qënë shumë miqë dhe kemi qënë një ekip të këshpje pionerit e kemi filluar dhe kemi qënë Spartakiat pionere. Dhe i them Perlati që do vish me Nusen dhe vinë me Nusen. A ditë kanë ardhë dhe shapë në plan shtëri ka qënë një dasme. E qenë një dasme të mërshme. Me shumë njërës. Kemi vënë në mes Perlatin, edhe gjithë, Indjeri Petro Ruci, Fred Zjaj, që si që thajse, u bënë gjithë për... Dhe filluam të avinin mes, ne konsideronim, si jemi lutur bile Perlatit, kemi dëshiruar shumë që Perlatit vindet luante njërë me ne, e vinin mes dhe i bënin, i këndonin 3-3-3-3-3-3. Dhe ka që një darke mrekullushme, kjo është një moment. I dasmën, së? Po, dasmën. Janë dy nga miqtemi, ata janë shok të fëmiris, që e Viktor Papa dhe Alqi Ndini, ka luajt, a i volibol Viktori dhe kjo këte i Alqi, ka luajt
ka luajt futbol me ne, te ky që e theshim te ky qepnim pantallonat cowboy. Ky që gjithçka. Kishim Ferkon, Rapotown, pastaj Fred Zian, Fred Ferkon pa. Dhe Rapotown. Janë dhe shumë shumë fotografi të tjera. Ato janë tepër të veçanta, shumë bukur. Çipi, se po da për pak tash Ferko zot. Çipi, ne të falenderojmë për këtë bisedë. Unë ne kemi një fotografi të kjo është mos gaboj tre fëmijët e mi. Ta tre fëmijë. Unë kam tre fëmijë. Po. Vajza që është më e madhja. Ajo poshtë është vajza e madhe, po? Që sot është pedagoge në universitet. Është Klajdi djali, që është punon me mua në tek shkolla. Tek shkolla. Është jemi së bashku, është të them unë më këmbë zvendësi im, është dhe ekonomist, kam mbaruar dhe në Milano, gjithashtu te Bocconi. Dhe vajza. Është vajza e vogël që sot ka mbaruar universitetin Istanbul Teknik. Pavarësisht se kjo foto është e dikush. Sepse ajo është foto e 2003-shit. Qartë. E para 20 vjetëve. Është ajo foto. Kur goca e vogël ka qenë 2 vjeç, gjys 3 vjeç. Ne të falenderojmë për këtë bisedë. Na kënaqem me kujtime se galeria është çik histori kujtimesh, dhe besoj kemi kënaqur dhe miq që na ndjekin. Ishim në një galeri speciale me një mik special si Krishnik Çipi. Të urojmë suksese në karrierën tënde. Faleminderit. Do kemi galeri prapë me njëri tjetrin, kemi edhe një surprizë për ty që në fakt është një dhuratë që na vjen nga Beauty Point, që është një Acqua di Giorgio Armani. Ky është tifozi i çmendur i Tiranës që i disponon këto, po tha Krishnik Çipit me shumë kënaqësi. Edhe pyes si ka qenë shumë rivaliteti Tirana Flamurtari. Domethënë se shumë rival dhe jemi shumë miq. Jeni miq rival. Kur kanë lënë sportin të ndjerët, i ndjeri Bend Minga dhe Agustini, isha unë, Rapotao, Vasilusi dhe Petro Ruci. Ishim ftuar personalisht nga ato, dy kemi bërë një ndeshje shumë bukur spektakolare. Me miqësinë me Agustin e vazhdojmë, me Milan Baçin, me gjithë çunat. Nuk diskutoj. Me Mond Gëzdarin, sa herë kemi rastin e diun që jeni bash. Dhe bëhemi bash. Ne falenderojmë edhe për këto emra që miq që nuk jetojnë më, se i përmendëm shumë nga këta, se realisht sporti është si vetë jeta. Ka njerëz që na mungojnë dhe që ne i përmendim her pas here. Çipi, faleminderit. Ju faleminderit shumë juve për ftesën. Ishim në një galeri speciale tashmë me Krishnik Çipin. Publicitet, çndroni gjithmonë të bëjë.